Wrecking Boy. Flut uroni me Boeing 104.6 drejt Gjakovës së bukur. Sot është momenti që të takohemi me miq tan që kemi në Gjakovë, që për hir të vërtetës kemi goxha. Shumë miq. Ai është një zotëri i cili ka mbaruar shkollën për menaxhim dhe financë në Kolegjin e Biznesit dhe më pas ka punuar si drejtor i regionit në Odën ekonomike të Kosovës, gjë për cilën mund ta pyesim vetë. Dhe deri më sot është kryeshef ekzekutiv i një kompanie për grumbullimin e mbeturinave në Çabrat. Yes, good. Që ta pyesim dhe për këtë. Për para, po. Behar Ferizi në një lidhje direkte nga Gjakova. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se të gjetëm. Përshëndetje për ju dhe dëgjuesit tuaj. Faleminderit. Ç'bëhet nga Gjakova? Ka filluar ftohti apo akoma është vjesht akoma? Si të them nga Gjakova kemi këtë shprehje që thojmë tash. Nota është e ftoft, mirë po dita pet sa do pak ngrohet. Po të pak. Megjithatë, ajo atmosfera e ngrohtë e Gjakovës ka filluar apo jo? Pemët ka filluar të ofrojnë këto peizazhin e bukur edhe oxhaqet kanë filluar nxjerrin çik tym apo jo? Ka filluar çik, mirë po tash në këtë pjesën e Kosovës e kemi edhe rrymën një kosto është pak më të lirë edhe shumica qytetarëve për aplikojnë që të ngrohen me rrymë elektrike. Aha. Po, Samir që dëgjuam dikë që thotë e kemi rrymën e lirë në disa zonat shqiptarisë të paktën. Në krasim me rajonet tjera është ma lirë në Kosovë, kështu që tash kemë fillu dhe nga mi aplikuat atë mosën mund nëzhe me klimat, me klimat. Na vjen mirë. Zoti Bajul, ç'bëhet në Gjakov për momentin? Keni qenë në fushat zgjedhore në Mosgaboj, kanë mbaruar fushata politike dhe janë bërë dhe zgjedhjet apo jo? Drejtën më thonë, unë e pak mirë në me politikë, ose mos të thëmë fore hiq. Kom një sistemi im është që e shiqej punën, do të kras punës, do të kemi punë, nuk kemi po të mirën me politikë. Ja, më shumë ajo që duhet të pyesja është për atmosferën që mbizotëron në qytet tani, se në fakt do të themi të drejtën, ne si shqiptar, të gjithë ne përfshihemi çik më shumë se ç'duhet ndonjëherë kur ka fushata elektorale. Ndaj uroj që të ketë mbaruar ajo ato ethet e fushatës politike dhe njerëzit janë rikthyer ritmin normal të jetës. Pak a shumë tani jemi dhe nga fundi i verës dhe emigrantët janë larguar apo ka prurje tani, vin njerëzit akoma për ta vizituar Gjakovën? Është interesante Gjakova gati gjithë vitin ka atdhëtor, bashkatdhëtor tonë që jetojnë në Perëndim, që vizitojnë gjatë gjithë periudhës vjetore. Do të thotë gjatë verës është evidente që është floks shumë më i madh. Mirpo edhe gjatë kohës për Krishtlindjet, për festat e fundvitit kemi shumë bashkatdhëtorë që vijnë në Kosovë, sidomos në Gjakovë. Gjakova njihet një ndër qytetet që rrethina e Gjakovës ka më shumë të bashkëdhëtorë në jashtë, domethënë që jetojnë dhe punojnë për endimin. Më shumë se të gjitha qytetet e tjera? Po, është më shumë se të gjitha qytetet e tjera ka bashkëdhëtorë tonë që punojnë për endimin. Do të thotë, është një evidente është ajo që. Okej. Okay. Me që ju keni qenë drejtori i regionit në Odën ekonomike të Kosovës, a mund të flasim edhe në lidhje me potencialet e atij vendi praktikisht në Gjakovë, me se merret kryesisht njeriu, cilat janë tendencat më të mëdha? Edhe nga ma pikpamja ekonomike, le themi, ja? Them të drejten, do të thot Gjakova në periudhën e para luftës është njohur si një ndër qytetet industriale, me një industri shumë zhvillume, do të thot që ka pas një industri jashtë zakonisht, kanë qenë tri fabrikat cilat kanë qenë më të mëdhajat në jo vetëm në Kosovë, po në gjithë Jugoslavinë atëherë që shkina qenë bashkërisht. Dhe për këtë arsye do të thotë periudha pas luftës e kalon te moset shkatrur në qytetin e Gjakovës, për shkak të djegjeve, për shkak të demolimit total të aty në ndërmarrjeve, të aty në fabrikave gjigande që kanë qenë në Gjakovë. Kështu që fal ekonomisë edhe fal qytetarëve të Gjakovës, të cilët edhe pse shquam që jemi pak kopratës, mirë po ne jemi shumë të cilëtarë. Jemi shumë të përsesh edhe në atë aspekt e kena dollë për bukurinë si qytetë që i nakon
prej një ndër për qytet, një ndër prej qyteteve më të shkatruar gjatë luftës. Ëh. Në të drejtën tash viteve të fundit kemi një ekonomi pak më stabile në gjatë. E kemi një rihopje të kompanive gjigonde, siç është Komodita me 4000 punëtorë. Do thotë është një është një vepër që ja vlen të diskutohet edhe të mirët për të mirë. Kemi edhe disa shumë kompani tjera, si që Roni Ferre, shumë kompani tjera, cilat kanë një numër të konsiderueshëm punëtorëve, cilat punësojnë në këto kompani. Mirë po, dhe pandemia, gjatë kohës pandemis, kemë pas një, dhe më thonë, kemë pas një diskrepancë mes punëtorëve dhe sektorit privat, për shkak se pak kemi shqiptarë dhe s'kemi nuk e shumë të ashtysh me fërë që të në Gjakov me punu me letra. Shtu që punëtorë shumë përregjistru. Do të kanë punu pa kontratat punës edhe tash e kemi si të tunë, si me thonë, një stabilitet. Mes, do me thonë, një stabilitet e kemi një, për një numër të sakt punëtorëve cilë punojnë, si në sektorin privat, si në sektorin shoqërë, si në sektorin e shtetit. Shtu që ekonomikisht nuk mojmë e thonë që qëndrojmë shumë mirë, se dihet Ballkani Perëndimor është pak një prej zoneve që të nërët ka pas ma... Ka pas probleme, sigurisht. Po, a vazhdon të jetë tregtia një nga potencialet kryesore të Gjakovës, sepse një gjë që njeriu e ka kështu të fiksuar në tru kur vjen në Gjakovë, ka parasysh se Çabratin dhe gjithë, më falni, Çarshin dhe gjithë ato dyqane dhe vogla artizanale. Dhe për mendimin tim ajo është një nga asetet më të bukura të qytetit. A është ai një potencial i fortë i vendit? Ashtu si shqiptoni ju, është Çarshia e vjetër, do të thotë është një ndër qashit më të vjetra në Ballkan, edhe një ndër qashit më të mëdha, është qashi, do të thotë që është më e madhe se qashia e Bosnjës, e Sarajevës. Kështu që është zemra e tregtisë Gjakovës, që ashtu ka qëndruar tonëherë se prej qysh se daton prej që është ndërtuar xhamia e Adumit, ashtu që është një xhami ndër më të vjetra prej shekullit 15. Kështu që është ka qenë zonë, edhe ka qenë zonë kufitore që ka lidhur fshatrat e komunës Gjakovës, zonës Junikit edhe malësisë Gjakovës. Do të thotë ka qenë mes kufirit Kosovës dhe Shqipërisë. Të nërë ka qenë pikë kyçe që e kanë vizitu shumë tregtarë, kanë ardhë shumë vizitorë, edhe për ato e ka pas një ka qenë e veçantë. Ka një rëndësi të madhe. Absolutisht. Ju pyesim pra, po. Jo, më thoni. Po, është një pjesë tjetër edhe pjesa masaj e pazarit, e cila është rreth gjatë 5000 metra katror deri që është një gjatë rrugës kryesore është 1 kilometër, domethënë rreth 50 rreth 500 dyqane që janë vendosura rreth domethënë çarshit tjetër, kështu që është një atraksion. Absolutisht. Absolutisht, e besojmë dhe për gjithë ne që e kemi vizituar të paktën një herë, absolutisht e besojmë. Përveç çarshisë, çfarë shikon njeriu tjetër kur vjen në Gjakovë? Them të drejtën, vitet e fundit siç e potencova më herët, ka shumë hapësira që mujmë, domthonë, ja vlen të vizitojnë Gjakov. Një ndër atraksionet më ndroja është që ta kjo shetitorja Lumit Krena. Okej. Shetitorja Lumit Krena është një ndër shetitorët e rrolla që kena po të folin në Kosovë, domthonë është e ka një gjatësi prej 2.5 km. Ajo e ka një veçanti se në të kalunën ka qenë sukur naq, do më thonë, përgjatë, do më thonë, shumë e parregullune, tash është po një rregullim të hatashëm, edhe do të thotë ja vlen shqyqohet. Mirë po, ideja është që edhe për rrëth kësaj shetitorës e kemi nga pjesën e pazarit vjetër, ku më ndohet të vendosin lokale tash për rrëth kësaj pjesë, edhe kështu që me siguri do tjetë pjesa më atraktive e komunës Gjakovës. Okej. Okay. Përveç Lumit Krena janë edhe dy shpellat që ja vlen shpella në rrëthin Gjakovës, mëndaj shpella Sarve, që gjendet 1 km larg, mos gabofsha 1 km, 1 km gjysmë larg qytetit. Është në brendësitë fshatit me një pamje shumë të bukur fyjore, në rrëj maleve të pashtrejkut. Kështu që është e ka një atraksion veti edhe kjo, edhe shpella e qirave
dojë dhe më tonë shpela qira dhe akoni një infrastruktur rrugore pak të rrgullune, dhe të tash pak ma e zërë më shku dhe atje, mirë po, ja vlenë dhe ja të shikohet. Kështu që po, më ardhën Gjakov ja vlenë shumë më ardhës mirë edhe për ushqime tradicionale. Absolutisht, ashtë, kjo nuk ka diskutim fare. Që është, dhe thëtë, kush vjenë në Gjakov nuk gabon. Absolutisht. Nëse do mos ashi njëherë që është në Mosgaboj, është edhe sezoni i Ajvarit. Ajvarit, se s'pomë vjen fjala. Apo jo? Ha? Është kjo sezona e në Gjakov që është quhet si sezona, ne i thojmë sezona e Ajvarit, e sugjukut edhe e turshive. Në këtë periudhë, përpara disa vitesh, zoti Behar kaloi ande nga lagja e Gecanave në Gjakov. Dhe nuk ishte kthes që do mire me makinë që të mos vinte era speca. Dhe o xhak dhe dru që digjesh. Atmosferë kaq e bukur sa s'ka ku të shkojë. Do thajmë dhe mishin për dimër, a? Po. Vitet e fundit është interesant që nuk po kemi, do thotë nuk ka si dimra të fortë, ka ndryshuar edhe klima. Faktikisht ka ndryshuar edhe klima globale. Mirë, por nuk po kemi as si dimra që ka pas një farë që thojmë në Gjakove, ka pas një farë lezetit, do më thonë burë, kemi atrakcionat, asamunat më sugjuk që i buajmë. E hapër më njëzët të mbush për gjithë ditën. E dim. Shtu që abde ka qeni, është mirë po tash pëndrosojnë gjanët, normal, pëvinë dhe ta, nusha për reja pëvinë. Duke u mancipua që. Zoti Behar, në dhe ju falenderojmë shumë që ishim në këtë lidhje direkte, duke juruar shumë suksese në punë dhe në gjithçka tjetër, ishte kënaqësi që ishim bashkë. Faleminderit shumë, respekt për ju. Gjithë mirë, pasion dhe shumë suksese. Faleminderit dhe shkëputemi nga Zoti Behar dhe shkojmë në pak çfarë muzikë. Yes. Një shpell në malin e Pashtrikut, thaj biri bodës. Ta. Shpella kusarve. Sot mos e shohim. Çka goxha më madhe se çmë ndoja Jakova. Muzikë dhe erdhëm super shpejt. Ju kemi pyetur sot, cilin profesion do doni që të kishte partneri juaj? 069 4103 është numri joni i telefonit. I pasur. Ose e pasur. Do doja të ishte profesioni i partnerit tim. Wow. Do të bëja punë të shtëpisë. Shtëpiak do doja unë të ishte profesioni i partnerit. Unë shtëpiak. Ajo le të shkojmë punë. Pikërisht.